Shqiptarët e kanë dëshmu që munën me arrit ku dëshë ata dojnë. E një për të ne kam në sot në studio, a i kam ri majat e Hollywoodit, kështu që kush është ai, e kuptani bashkë me mu. Sot me mua bashkë në studio është Isa Gjonaj. Përshëndetje. Përshëndetje. Mas pari faleminderit që ke gjetë kohë më konë këtu sot me neve. Pa tjetër. Si fillim për duhet pyetune me sa hina dhe u lumtova për ty në pash që je lind në Vjenë. Apo na tregon pak për Vjenën. Vjena është shumë e bukur. Si qytet s'ki ma mirë. Po është shumë zërë me edhe në atë kohë për para, ku qenë i ri, është shumë zërë me mri dikon. Unë kom pas ondrat për më u bo pilot, edhe aktrimin e kom pas shumë qef. E për me mri atje, i ki shansat zero. E për atë arsy, jëmë shku 13 vjetë, jëmë shku në Amerikë, jëmë shku në shkollë për pilota. Apo na tregon pak që të kohën në moshën 13 vjeçare, çush e morë vendimin që me shku në Amerikë. Se si një 13 vjeçar, pak i ri në moshë për me marrë një vendim të tillë. E pata një shansë për me shku me studiu atje. Edhe baba më la me shkue, se i kesh një mek si mu isha me najt aty, edhe me rrit atë ondër si e kisha. Po. Apo na tregon për fillimet e tua në Amerikë, çush janë kohën kur shkove, se shumë i ri, shumë ashtu nashta shumë fëmijë dhe ke pa çka s'ke pa kërkojnë, se Amerika është e madhe. Po. Shumë e bukur. Në fillim jam shku në Venice Beach. Okej. Aty te Santa Monica. Aty është edhe për bodybuilding, është honor, është vend fantastik. E pata shansen në vend më të mirë me konë edhe për show business. S'ki ma mirë si në Hollywood. Pastaj e kryva shkollën për pilota, edhe ja fillova më qitën në Azi për më punue. Dhe më thonë, si fillim ke punu në Azi si pilot. Po. Të më thonë e ke arrit ëndrrën e parë që e ke pas në bu pilot. Po. Okej. Edhe se ti duesh mujt me financu veten, me i bo tjera sene. Edhe kesh i ushtrume me martial arts, i bëjsha taekwondo, ja kum fillu të nej Thai boxing, wrestling, ma frun një film me të nëhet me lujt i keqi. Edhe qysh ke për me lut keqin? është më interesant. Pam. Se mund është me edhe një rol ku ta mersh, është si ku një piktur si e ban. Ti mund është me bo realistik, ose mund është me bo si kur the Joker. Ty lifarja, jepe, kreton. Si rol i parë, sa ka qenë i vështirë mu bo, të pas parasysh edhe ka akon pak e vështirë nështë ase me lujt një rol të keqë në film? Po, ka qenë, tana rolet janë interesante, e merë karakterin si është shumë interesant, si është. Roli parë ka qenë, jumë konë bisha drogë pej një vendet aty, jumë konë një pej maj madhi në atë biznes, e kush më delke për para i heksha. Si rol i parë, do me thonë me lujt në qësi formati, sa ka qenë e vështirë për ty? Të pas parasyshën është ta u dasht me hi shumë në rol edhe ti? U dasht, si rol i... Fillimi është ta në jetë pak ma zarë se nuk i eksperiencë. është... Sa tash i di... Shkon shkollë për aktrim, i mëson të lifatrika, që është me përgadit, edhe të nej kohën si e fut në ta, ku të fut shko qatë të të bëjsh, me jep kohë me mësu, me u koncentru, mund është me kreatu magic. Okej. Kusht ka një muna ato fillimet e tua? Ke pas dikan në cilin ke mujt nashta me lype dhe këshilla, qoftë edhe profesor për cilit ke mësuar? Fillim fare, vetëm e kum pas dokën si dokna si ai tip, edhe ata thanë, a mund është me bo këtë rol për neve, edhe aty, mas i e bona,
Pastaj ja kom fillu shkollën e aktrimit në Amerikë. E qysh u takove me këta që ta dhanë rolin e filmit, ose ku e kuptun ata që po, që ky person mundet me bo që rol? Në atë shkollën si shkojsha për martial arts, aty i lypin edhe isha në atë kohë në Filipinë. Ku t'jesh aty si i jashtit, sikur ti më shku në Filipina, Nazi, ju doket, wow! Edhe ti ju ke dok ndryshe atyne, Po, edhe i madhë, ju më koni muskuj tu. Je kanë t'ju ushtru në atë kohë dhe kuptohet, nashta edhe për këta mande e kanë pa dhe ata potencialin që ti mundesh me jap diçka në qatë film. Po. Edhe mas që ti filmit, cili u ka në filmi tjetër në cilin ke lujti? Tonë ja kom fillu me bo shumë modeling. Ja kom bëj Armani campaign, Jean-Paul Gaultier parfum. I kom bo të gjitha, edhe kom punu Milan, në Paris, New York. Atje kom njeftu edhe ka herë Fadel Berishen, se i bona do campaign me David LaChapelle, edhe aj me njerë tha, wow, kushu kjo shqiptar, se aj Fadili është fantastik për shqiptar. E më thiri me njerë tha, a mundë më tesh, pa tjetër. Ato këm njeftu që gati 30 vjetash. Edhe qështë ka bëmu një fakti që një shqiptar me arrit deri këto edhe ma ndej kur i taku me shqiptar të tjerë, nështë të kanë thonë në qëtë formë, bëden, wow, një shqiptar me arrit qëto. Po ashtu s'menojshë atëherë se një shqiptar, ku ka dëshirë dikush me bo dishka, e banë. A je shqiptar, a je gjerman, a je... është, se kom nalë veten me menu si një shqiptar, na mundë me mri që dojnë. I kemi zemrën, i kemi të gjithë, i kemi kokën. Apo më të regon, cilat janë kohën komentet e parat familjarëve tu, nështë edhe të prindve, të pas parasysh që t'je përmende babën, që ka, me një farforme të ka besu, me të leon edhe me shku në Amerikë në moshën 13 vjeqare. Cilat kemë fjallët e tina masi që t'ju bune pilot, t'ju bune aktor, shka t'ka thonë? Nuk më ka të regu shumë baba, ka qenë ma quiet. Ma i qeta, shto, ma i përmbajqët. Po, si ka të regu feelings, si dojnë. Ndjenjat. Po, ka qenë... Po, i ka pa filmat, i ka pa të jetës për para, shpejt. A të ka kritiku në herë me në rol tonën që ti e ke bërë? Jo, baba, jo, ata kanë qenë ma, se rolet si kom boj, ju kanë pëlqyë. Dhe më thani pas ke pas supportus, kështë në maksimum. Po. Vjen është, edhe për këta tjashtit, është shumë zorë, se edhe në atë kohë nuk e falqa gjemonisht e mirë, se vetëm të shpia me prend, të esi e kom mësue, ka daldale, ta në jetë mundohen me të shty poshtë, edhe ku kom qenë i ri, kom qenë shumë i hollë. Jo i ushtrume për atë arsye, ja kom njësë fitnessit, si kur pasion me rrit veten, se sa ma shumë të shtynë poshtë, sa ma mirë është, sa ma t'jep motivim, t'jep. Edhe ku isha i vogël, më reshin këta ma të mëdhajt. Po, ku më thonë vetën si kjo s'ka me ndodhë asë njëherë pas taj. Se ku me ushtru, si ku Bruce Lee, ku me ushtru, ku me hongër mirë, këtu e bën prapë, se sendin si dojsh me e boe, nuk më rrijet sendi me një herë. Ajo me më rrit dishka shumë nelt, ti duesh me e bo gjdo dit. Jo me mënu e bën një javë dit, han mirë një javë dit, e hu pesh, e bën nisan një muj dit, duhet me e boe. Duhet me e boe në një procedur pak ma gjatë. Me vite. Da që me më rrit dishka tamon. Ti e përmene që ke pas probleme, ashtu të ka nguc, të ka rejna i kosh najherë, a je taku najherë me qëta që të ka rejnë për vaneri? Po, pas taj tash, wow, tash tojnë, po, për ty s'kimi me mu, kur si më rinë dishka, edhe print, ty në ju thëshin, ru në pejtin, ajo shqiptar, atëhere, po,
s'ka gjo për tina. E tash, qka ju Tash ke di, thonë? tash ti edhe i shoh dhe prind, thonë, bira ato, ndojnë shumë. Tash do me thonë ka ndruaj perspektiva për të shojnë ndryshe. Super. Ka ndru. Ka ndru komplet. Unë me sa arrita me të padër, tash po më për në gjanë ndikan, do me thonë po më do kështë si një figur e njohur, ani pse me futbol jem pak si largë, po më do kështë pak si Ibrahimovici. Kush është ai? Mos jete, mos më ka ardhë pa i në studio. Më ka ndollë që kanë menu si jam, se dok në pak si. A i doket pak si one? I doket si të jote si aja. Pse, atë ka ndollë që të kam përzi njerës dikoj? Po, më ka ndollë shpesh. A ma ka të zonë në rast që u konë ma interesant edhe për ty? Po, jo më konë në Kaliforni, isha me thmit mi, edhe po i shoh fotografat, po pa nej të më qitë se edhe në atë kohë ka luajt ai për Galaxy. Bash aty, edhe shansët si jo mone kanë qenë shumë të mëdhaj. Po. Edhe të nej në kluba shpesh, si, më leshin mrena me një herë. Dhe më thonë pas ke pas dhe për parësi? Po s'mendoj isha unë ashtu, se unë jam unë, po, është interesant. Interesant këva konë si sen. Po du me kalu pak edhe të pjesa Hollywoodit, se normal për që ta edhe jina bashkë këtë për me folë për këtë pjesë, apo na tregon pak si shqiptar me arrit që ato që shenë djema as pari kur ka arrit me shku në Hollywood. Tash s'mendoj unë ashtu që shku më rri si shqiptar, mundoj ma shumë si e kemi pas këtë film si e kumë bo me Blerim Ramosaj edhe direktori janë Sebastian Siegel, kemi bo filmin Grace and Grit. Është film fantastik, e tregon dashurien e vërtet, dhimbjen e njerit, ku e don një njeri, e hupat njeri, është shumë pasjë, edhe është true story. Ai film ka u bo numër 1 për krejt South America, kemi marrë shumë çmime të nelt, edhe ai na ka shtin lojt ashti. Se ku ta bëjsh një film fantastik, hinto, të nej i bën tjertë, edhe ku të bëjsh shumë fitim me një, të nej mundesh me investu prap, se me hup në parin, të nej me hup besimin, edhe është shumë shtrejt me bo film. Duhet të nej... Sa duhet për me bu një film? Një film që me mri në Hollywood normal? Më varet, po një film si kur na, si e kemi bohe, $3.5 milion. Mas pak ti. Mas pak ti? 3 milion po, njerë 3 harro. Okej. Me të shku mrap shqipari, të nej s'kan besim edhe tjertë, edhe me të nej aktorët, se nej kemi marrë aktorët shumë të mirë, jënë krejt A-class, zdojnë me punu me ty, ku të shkon një pari mirë, të nej, si kënë të nasene, vazhdojnë. Ti e përmene që u konë true story, Po. të më thonë storia e vërtet, nuk u konë e trillune. Cila u konë pjesa ma e vështirë që ti filmi? Që edhe ti në ashta vetë e ke ndjema, ndena ose e një keq, kështu e ke përjetu ta mën? Krejt filmin u konë, ku jemi fut në ta, një muj dit, s'ku më fol me prind, me thmi, me gru, me kokon heq. E merë ato si pun, edhe i hek krejt. Qatë të bëhet, nuk duhet me bo fokus 100% në atë projekt. Se ajo është je ka rritë si kur një thmi. E bën mirë, e bën taman, e bën keq. E bën keq dështove? Po, të nej shumë zorë është me vazhdue. Apo na të regën pak, se normal ty të kara me taku dhe aktor tjerë të famshëm që na i shohin veç në televizione. Cilë të aktori e taku atje? Anthony Hopkins, De Niro, Pacino, tonë. Na jemi të Oscars, shkojmë të na here, të na, jo, është sikur me taku një shok. Cilin e ke pas të kështu nashta me një farfor me andër me taku, e që kur e ke pa nashta s'to ka dok bashkë njëjtë që e ke pa tje, ose që e ke ndru që është?
Al Pacino, po ajo është ashtë si tipi, edhe i ka shqiptar që më qef. Okej. Po tonë janë, si kur njerëzi, janë Çfarë fjalë shkan për shqiptarët këta aktorë të mëdhej? Mase tash njohin edhe ty, edhe ti ki kontakt me ta, çfarë fjalë shkan për neve? Çka thojnë për neve? kanë respekt për shqiptar edhe kanë frikë. Oh? Po, ajo shqiptar, unë... Më rupi neve, a? Po, akoma kemi zonin si jemi trima, si jemi mes i del non të keqe se ai nuk ta harron. Po, i kemi ato. Okej, do më thaj pas Mihajlo që to, s'na pas ka hek. Po, na kemi ato. Ruju ajo shqiptar. A ke pas si raste që në është ta kur je taku me dikan kanë thënë Ruju se kjo është shqiptar? Po. Edhe çush e ke dëshmu? Edhe shumë do shok tjetër marrin me veti ka herë ju tregojnë Ruju e kom shqiptarin me veti. Unë nuk muna me kalu më në pjesë tjetër, pa të pyet pak për planet, cilat janë planet, çfarë ka me pas në film të ri për juve, masi që me këtave që keni pas tepër shumë sukses. Po, ky ka qenë shumë mirë. I kemi 2 projekte që janë shumë interesant. Njoni është për Grandmaster, ajo bo në shah, Grandmaster, më i rev në botë, në vitin 2022. I ka pas kushtet shumë zorë me emri aty se ka ardhë, sykurone pe i familjes si s'ka qenë shumë e pasën e duhet me gjetë një mënyrë si me emri aty, se me u bo një master në shah, në vëjtën mos pak të $300,000 investim. Në atë, a i ka investu në thmije, si ka pas ato lek. Duhet me pas besim, se mes me të shku mirë, i hub krejt me të rrugav. Ky film si jemi ka bojmë, a i tash i ka 16 vjetë, o ka bojt një pej shahistat më të mirit. Do më thonë edhe kjo është historia e vërtet, Kjo është e vërtet, bazuar në historia e vërtet. Po. Do më thonë ju jeni fokusu ma shumë në historia të vërteta, që me kriju ma ndaj filma. Dojmë i bo filmat si e njën vetën dhe shka, jo, filma katë, Superman, Batman, si... Ata janë sikur me hongër junk food. Ata e njën vetën mirë për pak, po nuk është e vërtet. Këta si e bojmë na, janë tamam që ka ndollë, edhe që mundet njeri me mri, me pas besim vetën, me ashti kohen, në atë drejtim, edhe me smetlon asë një gjo tjetër me të qitë një trak tjetër. Me të lonë, duhet me pas atë fokus. Po, më fokusu që aty dhe që ma ndej me punu në që drejtim. Po, edhe duhet me dasht atë drejtim. Kuse donë, haro. Heke pidore më mirë. Po, ti mund është me mri dhe i dekon, po nuk mrin në Olimpiade. Unë po du me të pyet sa janë shqiptarët apasionant kështu mas filmave, a shojnë filma shumë, a menën të që na i këshyrë me filma? Po. Kemi ma qef në action, kjo tjetëri film, Theater 180. Okej. Kjo true story, këto e kemi shakun e blerimi. Ai është në Los Angeles, ku ka qenë i vogël, 10 vjet, 12 vjet, ka marrë drogë. Ka pas problem. Mas një kohë, ka pas si nuk mundesh me marrë drogën se është e shtrejt. Ja ka fillu me shit. Edhe ka bo shumë sukses. Ka bo një pej mat njoftit dealer që bo në Florid. Ja ka fillu me... Story është shumë interesant pej atë kohë dhe si qa ka bo është në liber, 180. është jashtë mundën me gjetë, me ble gjithë kohë. Ja ka fillu heroinën, ka me të rruga. Po asje sanë, ka pas dikon si ka një muë, ja ka njës AA meetings, ka hek jashtë, pastaj ka marrë vetën që 20 vjetë është krejti pastor, po s'ka marrë asë gjo,
u boa një pej maj madhi real estate developer në Malibu. Si edhe tash ti e sheh ato ti mendon se ai kur s'ka marrë gjo, konservativ, që shveshet, fantastik. Dhe më thonë, kjo është qështë edhe ti ma herët që kur fokusohesh dikon, me pa tjetër që e arrin. E ka pas dëshirë, ti duhesh edhe ku ta lejsh senin e keq duhet me dasht vetë. Zor është njeri me të hek ty në rrugë të keqe, po me ja fillu ti me dasht me ndryshue. Une po du me një mesazh për teje, masi gjithë këto, gjithë se cilën story që të regove të filmave, kanë një mesazh në vete. Unë po du një mesazh për teje për krejt shqiptarët, ku do që ndodhen ata. Na mundëm me mri që dojmë. Kemi zemrën, kemi kokën, i kemi të gjitha. Jemi të fort. Kështë vesh duhet me punu që atë drejtim edhe në arrime. Po, duhet tamon me dasht me mri atë drejtim, duhet me pas një plan, edhe mes me të lonë, kur kush me të thonë, ja, s'munësh me abo ata, ja, s'munësh me i hek ata njerëzit, edhe ti me shku në drejtim tonin. Kështu që shumë faleminderit që ndave se të ko për neve, shpresoj që të kom pyet qa edhe ti ki dash me nda me neve, kështu që faleminderit të takofshim prap. Faleminderit shumë. Kështu që shihemi javën ardhshme, tonk.